dësht një nga gjevahiret e gjerdanit të artistëve të cilët kryuan teatrën shqiptarë, kryuan kinematografinë shqiptare, dhe që dhanë dhe ndërtuan dhe shkolla në aktrimit shqiptarë. Nuk do të haroj asë njërë një moment kur Viktor Gjika e ngriti zërin me mua, unë ishte filmi parë që xhiroja, roli parë në kinema, dhe u trondit aj shumë sa që të shprova, fillova të qaj, dhe Sandri merdi afër më tha çarke, tha shumë që kështu kështu regjizori është i pakënaqur prej meje. Unë them se ai kishte ndjeshmërinë fizike, psikofizike për kështu për të qenë artist. Ai ishte një natyrë artisti i kompletuar, e si ishte vetëm aktor. Shpesh herë flisim për tema të cilat në një farë mënyrë mund të ishin të ndëshkueshme. Pra na ndihmonte ky lloj sekreti i krijuar. Them se Sandri filloi ta ndjente që kjo kontradikt që ka ky gjeneral që mbledh dhe eshtrat është një kontradikt e tija. Nuk haronte ti si te lule. Mamas ose blende fruta, gjëra sa natyrë që asaj pëlqeni. Dhe ishte i përmaqën këtë aspekt, nuk i të them, pa ishte një planet tjetër në raport me ne. Sonte ora 25:00 në ekskluziv. Sander Prosi, një yll që vetëm lindë.